Po vazhdojnë të jeni me pas ditë në tribunë, shkoa për bisedën e radhës me një marsë të këti i vitit ose muajin që do të vijë, keni mundësi të merë një pjesë në një event mjaft të rëndësishëm të gjithë studentët. Pra, bëhet fjalë për një temë që do diskutohet dhe keni mundësi edhe të bëni pra pyetjet dhe të merë një mendimet e atyre të cilët do t'jenë falësit asaj ditë, sfidat dhe shpresa e një studenti, e unë besoj që sfidat janë të shumë ta, po gjithësësi dhe shpresat. Bujan Savideci, udhëheqës nga RMKS, është i ftuar emë për t'ju speguar më në detaje për pjesëmarrjen në këtë event. Përshëndetje Bujan, mirëseerdhe. Mirëseerdhe, faleminderit për ftesën. I mirëseardhën ju, rastisht thash që sfidat janë të shumta, por edhe shpresat e studentëve. Dhe si t'i bëjmë këto dy bashkë, e kemi përgjithë një temë që do diskutohet me 1 mars, pra të këti viti. Po, unë personalisht jam vetë student, studiojnë shkenca politike në Universitetin e Prishtinës dhe menaxhment në Universitetin Kolegjin Reinvest. Edhe gjatë këtëre 3 viteve studimeve të mija, kom po që sfidat e një studenti, sidomos në Kosovë, rritën shumë. Nështë ta nuk rritën, po veç me kalimin e viteve t'i shes ato gjithmonë ka qenë prezente, po mosha e ndryshme i qet ato. Fillon me i kuptu që për një me egzistojnë, nështë ta fillon me i kuptu atë barën e prindve të ose gjithë ato akesa që i njim pri qytetarëve çdo ditë. Edhe ka njerët pengën që atë shumë sa ne si student jemi të preokupum me umar me gjanët cilat nështë ta nuk në atakojnë. Filloj me umar me sfidat ndryshme që studentën pjesën tjetër të Evropës, më të temit botës, nështë ta nuk miren me ato. Edhe une jom kunja si personi, dhe fakt jom që si personi alo që besoj që ka shpres. Është shumë let me hek dorë dhe me thonë që sfidat në kanë mujtë edhe në kanë ra krejt për mi edhe tashtë po mundemi që a me bo, po në besoj që ja vlerë me nda mesajin që egzistën një shpres edhe ajo shpres thjesht egzistën më fakt kërkën ma shumë vendosje prej neve dhe për kushtem se gjithë shka është e mundur. Po për sfidat është diçka shumë e kuptushme, është qaqa shqeqare me thonë që është në rrethin tonë, sa unë mendoj që nuk është një temë tabu edhe që ja vlerë mu bisedu për mi për të. Po, do të thotë, kjo është tema që do diskutohet me 1 mars. Kush do të mund të jetë pjesë e këtij eventi? Cil student? Si keni arritur t'i kontaktoni ata? Po, atëherë kjo është me 1 mars, kemi vendosur me e bëni një event pak më të madh që në mënyrë me edhe prezantu ato se çka jemi na dhe për çka qëndrojmë. Edhe këtu mundën me marr pjesë gjithë ata që janë student. Ndoshta kjo event i parë do të jetë i hapur edhe për ata që ndihen që janë student, edhe thjesht do të jetë për ata që kanë kaluar çaq shumë sfida, edhe sa kam thonë se janë qaq gati me hek dorë, edhe që kjo është nështë ajo wake up call e tëne, që me thonë që rësë është dikush të bodi, që ka është të folë për shpresën, hajde të anëziri pak prej fundit fjallorit, këtë fjallë që e kom lonë, edhe të këshyri se kush që ka pëthët tash për shpresën. Edhe janë gjithë mirë se ardhën, ne veç sot edhe nesër do të bëjmë shpërndarjen me disa sot e kemi bërë, për nesër do të bëjmë shpërndarjen me disa fletave, të fakultetet edhe do t'jemi aty të gatshëm për më jep më shumë informata studentëve. Është i raport që mbahet në Kosovë një event i tillë, unë besoj që do të vazhdojnë edhe tutje, por e keni qëllimi të i prezentoni fillimisht projektin, më pas vazhdojnë me rrithe më të ngushta pak të studentëve. Po, po, kjo është vizioni afat gjatë, se shumë jemi të mirë ne si kosovarë me bo gjanë në afat shkurta, po vizioni i kësaj organizate me thonë është me bo diçka që kome qenë vazhdimësi edhe kome qenë ofër studentëve, dhe kjo që është qysh e thashtë dhe njerë e kemi bu një event matë, po që shpresojmë që kjo me u kanalizu në disa grupe matë vogla, edhe me shërby që ashtu si demokracia në është që shërben për qytetarët prej qytetarëve, kjo me qenë për studentët prej studentëve. Diçka që një student me di që është një student tjetër, që nështë apo kalën gjanat e njëta, po s'po ku është një vesh që atë që për me e dëgju edhe me këqysh farë sfida ose përgjistit të tjera. Kush do tjetë ai cili do të e prezentoj në shta përvojën e ti me këta student dhe do t'ju aprasin të bashkë bisedojnë. Po, RMKS-ja është pjesë e organizatës ndërkombëtare IFES, që qëndron për International Fellowship of Evangelical Students, edhe sekretari gjeneral i Evropës, Tor Erling, që është nga Norvegjia, ka vendos me artë për 1 mars, me bo një prezentim ma shumë të organizatës tash në Kosovë që po fillën, edhe gjithashtu prej eksperiencës ti shumë vjeqare që ka punu gjatë gjithë kohës me student, jo vesh në Norvegji, për në vendet tjera e Evropës, ka marrë dhe me shërby me përvojat e ti edhe me bisedu më shumë me rrethin tonë kosovarë. Po, kjo është tema fillimisht, sfida dhe shpresa një studenti, a do të kemi tema të ngjashme dhe që ju japim pak shpresë atyre të cilët janë të dëshpëruar në shtam? Po, kjo lidhët ma shumë në shtam vetë me emrin e organizatës, RMKS që i bjen The Reformist Movement of Kosovar Students.
Unë e dur shumë reformacionin, ma shumë se sa revolucionin. Unë besoj që na jemi thirrur me i ndryshu gjanat, po jo të i shkatru ose të i këthy me një mënyrë që kërkush nuk po i pret ose diçka që nuk është e dëshirushme. Reformacioni ma i madhi kohës ka ndohë vitin 1517 për Martin Lutherit, kura i reformohet kundër kishës katolike dhe ka linë pas taj protestantizme. Kështë na besojmë që tema që do i zgjedhim kanë me qenë diçka që ka me indimu të rrit e Kosovës me qenë motivun për me bo diçka ndryshe në rejtën e tëne. Me umësu për me thonë jo ndaj situatave negative, edhe me umësu me thonë po mundësive për me u zhvillu, me u rritë dhe me investu në vendin tonë. Është koha që nështë ta me u këthy ma shumë me investu në brenda, se sa të në kohën me lypër kanale të reja për me dalë jashtë. Kështë edhe temat kanë me qenë kryesisht motivimit, apo të ndimës, ndaj një një tjetëri për me e kuptu që Kosova nuk është qaq e shkrejt, sa gjithë po, qaq e keqë sa po flitet. Unë e kom pas fatin me studiu një vjetë në Sloveni, edhe kur jom këthy krejt, ma kam bo pse këthy prej Sloveni, pse s'kinej. Aty e kom kuptu që dëshira për me bo diçka ma ndryshe në vendin tem, është shumë më e madhe se sa dëshira për me u zhvillu si individ diku jashtë. Unë mendoj se fuqia në grup është uniteti na bën na ndryshëm prej dëshirës vetjake, edhe është ajo që ka na bën me qenë njerëz edhe me bashkëngjime të tjera. Po, jemi në fund të bisedës, por a do të ketë një temë që ndoshta do t'i motivoj studentët që sot për sot të realizojnë një ëndër të tillë, jo çdo herë të punojmë sot për nesër apo për disa vite më vonë. Se kjo është një rapi i problemeve që ne ballafaçohemi këtu. Po, në vitin 2017, në këtë shekullin 21, unë mendoj që e tashmja është hetë, ardhmja është diçka e kalumës edhe e kalumja që po flitet më. Vetë slogani i 9-vjetorit pavarësisë Kosovës ka diçka për të ardhmen edhe që gjithçka po pritet për me qenë më mirë, po personalisht si 20-vjeçar jam lodh për të ardhmen. Jam lodh të kon të prit për diçka më ndodh, jam lodh për me prit të raporte të reja më nënshkru, kështu që unë besoj që me një lule qelë pranvera, në fakt, edhe duhet me anisha e lule me fillu me qelë sët. Edhe kërkush nuk marr me qelë për ty lulën, po duhet me anisë. Po më ndryshe se krejt, se të gjithë ne mendojmë që me një lule nuk qel pra. Po për sa të thirrëm reformacion, atë është që kemë bëu diçka më ndryshe, tu besu në fuqinë dhe forcën e njëri tjetrit. Kështu që nëse nuk e bën sot, kur kemë bëu? Urojmë të jetë ashtu, falenderoj shumë për gjithë këtë energji pozitive që na solle edhe ne dhe stafit këto. Dëshiroj punë të bardhë dhe besoj që do t'ju përcjellim njërin prej eventeve apo tubimeve që do t'i keni me studentët. Falenderoj, jeni shumë mirëseardhës. Falenderoj shumë. Do vazhdojmë me një blok të shkurtër marketingu. Kthehemi shumë shpejt në studio me bisedën e radhës dhe disa tema të tjera që do t'ju sillim.